Sot filluam një shëtinë lumin Buna, përveç se është një vend mjaft i bukur, gjithashtu për gjithë ata që dëshirojnë që për një moment i largohen zhurmës së qytetit, mund vinë këtu dhe përveç se mund të shijojnë bukurinë e këtij lumi, gjithashtu mund të vizitojnë edhe restorantet e shumta mjaft të bukura me ushqim të shijshëm. Për më shumë ne do të cilëm tek ju edhe reportazhin që kemi përgatitur. Një ndër perlat e Ulqinit konsiderohet edhe lumi Buna. Të vizitosh një herë këtë pjesë, sigurisht se nuk do të rreshtësh se vizituari sa herë që vendos të kalosh pushimet në bregdetin e malit të zi. Bukuria këtij lumi përjetohet edhe më shumë nëse lundron mbi të. E ne vendosim të bëjmë një gjë të tillë. More me qera një park të vogël që të përjetojmë një aventur të shkurt mbi lum, por gjithashtu të shohim edhe restorantet dhe shtëpizat e peshkatarve e të turistëve të cilat ndodhen në të dy anët e Bunës, gjatësia të cilit është 44 km, por ne vendosëm të nisemi drejt fundit të lumit ku edhe derdhet në detin Adriatik. Nuk ishim të vetmit që po lundronim. Një tjetër barkë mbushur me turist, ishin ata që në orë të hershme të mëngjesit filluan eksplorimin e bukurive të Bunës, por kishte edhe fëmijë të cilët nën përkujdesin e prindërve po lundronin me këtë barkë të vogël me motor. Lumi Buna ndodhet në segmentin fundor jug perëndimor të kufirit Shqiptaro-Malazez. Ky lum buron nga liçeni i Shkodrës, fare pranë qytetit të Shkodrës. Fushat e bregut e Bunës karakterizohen nga klima mesdhetare fushore. Buna është i vetmi lum i Shqipërisë me deltë natyrore të vërtetë. Në deltën e tij ndodhet ishulli Ada, i cili e ndan lumin e dy degë derdhëse për në deltë. Lumi Buna fillimisht merruhet nga liçeni i Shkodrës, i cili furnizohet kryesisht nga lumi Moraça që ndodhet në Mal të Zi, e me një degë të tij të quajtur lumi i Cemit në Shqipëri. Në kilometrin e parë nga dalja prej liçenit të Shkodrës, Buna bashkohet me lumin Drin. Donë se Buna është lum tipik fushor, i karakterizuar si pjesërisht i lundrueshëm, a i grumbullon ujra nga një territori theksuar malor. Prurja mesatare vjetore Bunës arrin 670 metra kub në sekond. Kjo bën këtë lum të jetë me prurjen më të madhe në mesdheun verior. Me këtë lum lidhet liçeni me detin. Mu për këtë arsye dhe disa peshë vinë nga deti dhe ngjiten përmes lumit dhe futen në liçe për të vendosur vezët e tyre. Buna është mrekullia natyrës, sepse fundi i shtratit të lumit është 2 metra në nivelin e detit. Kjo bën që ky lum të jetë fenomen natyror, e sidomos kur kemi parasysh rrjedhën e madhe, ku pranë saj uji i detit depërton thellë përpjet në shtratin e tij.
Në shtratën e Bunës kemi edhe ujë të njelmet si dhe ujë në ëmbël të lumit. Ujë i detit si më i rënd dhe përton në fundin e shtratit të lumit Buna deri afër Shën Gjergjit. Në lumin Buna rritën rreth 143 lloje dhe 9 lloje peshqish. Disa nga këto lloje janë krapi, qefujt, karasi, njala, kubla, blini dhe shumë të tjerë. Në fillim të vitit 2014 në këtë lum, peshkatarët kishin kapur breshkën e detit, apo siç njihet, breshka kokë madhe, e cila peshonte rreth 30 kg. Për turistët që janë të dhënë pas ushqimeve të detit dhe që dëshirojnë të kalojnë një natë të qetë e romantike, padyshim që këtë knatësi mund ta gjeni buzë lumit Buna në restorantet e veçanta ku servohet ushqim dhe verë shishme. E që ti përjetoni knatësitë që ofron kjo pjesë e ulqinit, sigurisht që duhet ta vizitoni dhe të bindeni.